Në moshën 85 vjeçare, Bardhyl Roi mbetet një figurë e lidhur ngushtë me sportin dhe mjeshtërinë e punës, duke lënë gjurmë në disa fusha përgjatë jetës së tij. Ai kujton përvojat e tij në sport, duke u ndalur te disiplina që e kanë shoqëruar ndër vite. Sportin e humbi kohën shumë të i pa, se sa të e ban, se nuk mund të realizu, po ai që merret me sport ja din vlerën, ka shnedin e ka të të mirat më rëmë. Kam menduar se duhet të me sportin, po u do të edhe puna. Atëherë hekën e kam pas që dëshirë, pasion, unë ngenove, dhe te kam dalë në pension. Një nga krijimet e tij më të veçanta është biçikleta me dadi. Mendova të sa bëj më, një çka që se kanë pa kontrolor, edhe kam bë kohë një mbledh këta, ngrenazhe që dosh. Ai më e fillova, me fillua me pas bazën materiale, me fillua, nuk po them se për sa kohë, po shpejt e kapi që në kam. Ai përcjell një mesazh për të rinj mbi këmbguljen dhe përkushtimin në sport dhe profesion. Po s'patë vullnet punë disiplinë, edhe nërshmëni, nuk realizën asgjë, as punën, që e ke në hile, as sportin, që e ke për krenarie, për që punë, sporti e puna vesh në rënë, edhe tjetën. Nga boksi dhe ciklizmi, te puna si saldator dhe krijimet e veçanta, historia e Bardhyl Roit mbetet një dëshmi e vazhdimësisë së pasionit dhe punës në jetë.